Zotëministër, nesër luani ndeshjen e fundit në Elbasan të sezon, si e prisi përballë Tirana? Po, Merdita, po, nesër është java fundit, edhe java bukur, sepse është derbi kundër Tiranës, gjithmonë një ndeshje shumë e hapur, gjithmonë me një stadium i plot, me një atmosfera mrekullueshme edhe jam sigur edhe nesër prap do shkoj gjithë bukur. Neve do luftojmë si gjithmonë në fushë edhe do provojmë do bëjmë maksimumi. Pavarësisht renditjes, Tirana është ekipi më i mirë në momentet, nëse mund të themi kështu, me disa fitore rreshtë. Si e prisni? Po, Tirana deri tani është ekipi i momentit, domethënë fitoi shumë pikat. Unë e thash përpara, është një derbi. Kur kemi derbi nuk ka favorit. Domethënë nesër gjithë është e hapur. Jam sigur. Por kjo është mirë për tifozat, sepse do kemi një shumë interesant në ndeshje. E tashu me një atmosferë shumë e bukur, sepse edhe nga anash neve, sepse kemi tifozat shumë edhe nesër jam sigur prap do kemi një stadium i plot edhe nga anash Tiranës. Pastaj ju e di, kush është më mirë do fitojë në ndeshjes. Ekipi vjen pas 2 humbjeve në ndeshjet e fundit, ka mërzitur dhe si ambientin, mund të themi që kjo do të jetë një fitore nëse ndodhet edhe për tifozët. Patjetër, ne jemi mërzit sepse gjithmonë kur jemi humbi nuk kemi kënaqur, jemi mërzit, por nesër është një shans, do reagojmë edhe do luajmë më mirë. Tani nuk mund do flasim shumë përpara në ndeshjes, por vetëm çfarë mund të them, neve nesër do luftojmë për fanella, për qyteti, për Elbasani. Do luftojmë fort me fush, edhe do provojmë do bëjmë maksimumi. Kur e tash maksimumi do provojmë, do merrem pikat maksimum. Domethënë do fitojmë në ndeshjes. Kemi mbritur në javën e fundit kampionatit, Elbasani është në vendin e parë, shkojnë gjysmëfinalet të Kupës me penallti u eliminua. Si ka qenë ky sezon, e prisni të një Elbasan të nivelin të fillimit të sezonit? Nga fillimi i sezonit ishte një objektiv i madh për ne do kapim Europën. Ne jemi arritur, domethënë zyrtarisht ne jemi në Europë. Ne jemi në vendin e parë, okay, kemi edhe një ndeshje nesër, edhe do luftojmë për fitore, do rrim në vendin e parë. Kjo është për mendimin tim një sukses i madh për ne, për Elbasani, për klubit. Ishim edhe afër për finale kupës. Plus në fundit kemi një tjetër mundësi, do luftojmë edhe për kampion. Domethënë ne jemi shumë e mirë, ishte një vit sukses për ne, por kemi edhe 4 finales edhe mund të presim pak. Por jam sigur ishte një vitet shumë sukses për ne.